si zgjidhet kjo, se për Ramon për shembull dukshëm nuk është problem. Edhe kur shkon në Luksemburg, edhe kur shkon në Berlin, ky është problemi që ne udhëhiqemi, ne udhëhiqemi nga politikanë që kanë një mendësi të vjetër, që sërish udhëhiqen nga pjesa e pushtetit dhe që nuk kanë rëndësi të tjerët, mund ta vazhdojmë këtë dhe vetëm, ndërkohë që harrojmë se procesi i integrimit evropian nuk është vetëm i pushtetit, ai është i gjithëve dhe mbi gjitha është i qytetarëve shqiptarë, sepse është për ta. Dhe fatkesisht ajo që ka ndodhur sot është që qytetarët tan janë të integruar, ndërkohë që qeveria vazhdon ende diskuton në atë ritmin e reformave, ku gjithmonë kemi atë tangon një hap para, dy pas dhe kështu kemi kaluar vite të tëra dhe ndodhemi sërish fatkesisht në këtë zonën ku kriteret dhe kushtet për Shqipërinë vazhdojnë të jenë ende të shumta. Megjithatë, edhe zoti Varheli e tha që Shqipëria i përmbushi kushtet dhe ne tani jemi gati, madje edhe pagesat e para do të bëhen brenda muajit. Besoj një nga pyetjet me të cilat ju haseni më shpesh ndoshta edhe nga qytetarët e tjerë, sikurse kam dëgjuar diskutime edhe përgjatë mëngjesit të sotëm, kur u zgjua me titull që sot Shqipëria hap grup kapitullin e parë, një ditë historike, bëjmë një hap para drejt Bashkimit Evropian. Çfarë ndodh nga sot me qytetarin shqiptar? Më thënë, kush mendon që ne sot jemi më afër një hap, më pranë Bashkimit Evropian? Mendoj që për të gjithë ne vazhdojmë njësoj. Ne do të vazhdojmë njësoj. Dita jonë është po njësoj, për qytetarin. Ajo që ka mungon në këtë proces, është vullneti për të quar përpara reformat, për të ndryshuar standardin e jetës tyre. Dhe këtë unë e them me bindje, siç e thash dhe pak më parë, shumë prej qytetarëve tani janë të integruar në BE. Punojnë atje, studiojnë atje. Disa kanë vendosur të jetojnë në këto shtete, disa kanë vendosur ta sjellin atë eksperiencë edhe në Shqipëri dhe janë munduar të integrohen edhe këtu brenda këtyre standardeve dhe kushteve që ka vendi ynë. Nuk është se ne na ndryshon jeta nga sot. Në mënyrë absolute jo, por ajo çka duhet të ndryshojë tek ne është qasja jonë te vizioni ynë i së ardhmes. Kush është Shqipëria që ne do duhet të shohim në vitet e ardhshme? Kush është ekonomia jonë? Çfarë duam të arrijmë me këtë? Çfarë duam të arrijmë me reformat? Dhe biseda që duhet hapur është me grupet e interesit, me median, pra ne do duhet të shkojmë te qytetari për të diskutuar më shumë mbi çështjet që në fakt prekin jetët e tyre. Dhe ajo çka për mua mungon sot është që sërish procesi i integrimit evropian ka mbetur në nivel të pushtetit qendror. Ne nuk kemi zbritur ende në pushtetin lokal, aty ku në fakt do duhet ndodhë edhe transformimi më i madh që prek edhe qytetarit. Dhe me thënë, unë sot nuk jam qytetare europiane më shumë se dia. Unë mendoj që ne jemi njësoj, edhe kur t'jemi pjesë e BE-s, ne do t'jemi njësoj, mendoj që qytetarët tanë e kanë arritur atë lloj pjekurie dhe të menduari si një qytetar europian. Kanë dhe ndajnë kulturë të njëjtë, dhe mendoj që sa më shumë qytetarë ne kemi që janë sot edhe diaspor shumë e madhe shqiptare në botë, në fakt e kanë ndihmuar qytetarin ton edhe zhvillimin ton që ne të jemi Europian.